të Let's Go Gymit, të cilën po e shohim edhe besoj gjithë se cili prej ush deri tash patët mundësi që t'ja bëni një vizitë, ta shifni përreth edhe jashtëzakonisht bukur gjithçka e kuruar deri në detajin më të fundit. Një hapsir prej rreth 1500 metrave katror, janë këto pajisjet e fundit të 2023-ës nga Tekno Gymi, pajisjet më të reja që Let's Go Gym ka sjellur. Dhe sigurisht, besoj, e keni vrejtur edhe atë këndin simpatik atje të streetballit edhe basketballit që është për herë të parë në Ballkan dhe nuk ka ndodhur asnjë herë tjetër në asnjë palestër përpos Let's Go Gymit. Që keni pan pranu ftesën edhe keni arë me nas bukuru ditën e hapjes. Edhe na jemi gëzuar shumë, unë edhe Astriti, që kemi sjell qytetit vendlindjes tonë, qytetit tonë Prizrenit bukur, këtë hapsirën e bukur të gjithë njerëzve, ata që dojnë sportin dhe shëndetin. Tani e tytje kanë mundësi në këtë vendin e bukur Abi Qarshi, të ushtrojnë edhe të kenë këtë hapsirë të ushtrojnë dhe të kenë kënaqësi. Gjithashtu edhe që shkicek edhe ti, kemi edhe hapsirën e streetballit, që është për herë të parë, është mjaft interesante. Me ndërprej këtu, ideja kujt ishte kjo puna e streetballit? Ideja të interesante janë zakonisht Astritit. Astriti si e gjithmonë senet e reja. Unë dimoj. Unë si krahi i djatë, gjithë mund për krahi edhe ndihmoj dhe vazhdojmë të kryojmë senet e bukra. Unë mështru shumë në për loj gjime, po asë njëtë s'kun po Astrit bëllë mrena. Ishtë pak i ullët, mi po Astrit i premtoj që kanë me gju pak më nalë tavanin, për me mujtë me shutu pasaj natë. Treshe bashkë me talentin, me granitin. Po si dha që tjetë, po mendoj që një bukuri për qytetin e Prizrenit, ta është pak më bëha i gare, me relaxu. Kisha pas që më po njës që vinë këtu me ushtru, e ju bo reklamu shumë në përpasyre, se i kom po një përgjim me tia. E që ta që e kanë mene më arë me ushtru, e kanë mundësi, kishë vegla që po ta shkemi studiu mirë, ku me ja ka, po dhe shka më bëha me to. Që është një tregu që me të vërtet ka avancua dhe teknologjia, po edhe për cilja që përja bëjmë hapësaj teknologjie, i të shërëj sukses në biznis, e gjitha ta që vinë me ushtru, kanë ku me ushtru. Juroj suksese prënarit edhe investitorit, dhe të njëtën ko i inkurajoj dhe me të fire gjithë trive e trejave që sa më shumë të shfrydzenë, të ikin rrugës dhe ko në lirë të shfrydzenë këtë palestrë të bukur, në mënyrë që kënë sa më shumë edhe aktivitetet sportive. Faleminderit shumë, urim edhe sukses. Faleminderit shumë. Po hapim edhe një lokal të ri, i cili vërtet për shëndetin e njerëzve, popullatës, posaçërisht rinis. Edhe gjithmonë po na shtohet Abi Qarshia, mjerësinat. Kështu që në këtë palestër sonte që po shofi une, vërtet të tërë më tani nuk kemi parë askun. Ju lumë edhe suksese. Përshëndetje gjithve, me veçanti Astritit edhe Inesit, cilët janë protagonistë të gjithë kësaj hapësire. Po më vjen mirë për qytetarët e Prishtinës, për sportistë Prishtinës, Prizrenit. Prizrenit, qytetarët edhe sportistë që tash e ka një hapësirë super moderne, ku mund të vinë edhe të relaksohen, edhe të ushtrohen në pjesën profesionale. Po më vjen keqe që kësë ka qenë më herët në vitin 2016, kërë unë jetoja një vit në Prizren edhe kur luja për klubin e bashkimit, mirë po më gëzon fakti që sportistët dhe qytetarët e Prizrenit tash e ka një hapësirë super moderne, ju të shërojë gjithat mirat suksese edhe i inkurajoj i rinim sportistët që të vinë, të arktohen edhe tash shfrytëzojnë maksimalisht. Zdo të mirë.